Protesta e 10 kombëtare e opozitës bëri që policia e Tiranës të kaloi sërish në gatishmëri të përforcuar. Rreth 1500 efektiv pritet të jenë në teren për mbarvajtjen e tubimit në bulevardin dëshmorët e kombit të lajmëruar në orën 20. Organizatorët e Partisë Demokratike kanë lajmëruar uniformat blu se protesta mund të zgjasë deri në mesnat, duke caktuar orën 24 si fundin e tubimit, ndërkohë që masa janë marrë edhe në godinën e parlamentit, ku pasdite do të zhvillohet një seancë plenare. Në çdo protestë të opozitës pas mbledhjes përpara kryeministrisë, turma është vendosur tek parlamenti, ku nuk kanë munguar tensionet. Të dyja këto institucione janë rrethuar me gardh metalik, ndërsa tek parlamenti nuk mungojnë as telat me gjemba dhe projektorët e fuqishëm. Burime nga policia thonë se nuk ka informacione për skenare dhune, megjithatë uniformat blu janë përgatitur për çdo situatë dhe në teren do të jenë në gatishmëri edhe forcat speciale.